Aktori i njohur i filmit shqiptar, Herion Mustafaraj, ka ndarë një rrëfim prekës për jetën e tij familjare dhe sfidat që ka kaluar që në fëmijëri. Në një intervistë për moderatoren Eriona Rusi, Mustafaraj tregoi historinë e ndarjes së prindërve të tij, duke pranuar se kjo ishte një periudhë e vështirë për të, por që fal njerëzve përreth, arriti ta përballonte me më pak dhimbje. I emocionuar, aktori kujtoi se si njerëzit gjithmonë i shihnin prindërit e tij si një çift shembullor. Gjuna i kanë marrë në sysh, thoshin njerëzit rreth ai, por jeta mori një tjetër drejtim dhe prindërit e tij vendosën të ndaheshin. Pas kësaj, babai i tij u martua sërish, e disa vite më vonë edhe nëna krijoi familje të re. Kështu, pas pak kohësh, kisha 2 nëna dhe 2 baballar. Zonja Farushe, që u martua me babin tim, është një zonjë e përkryer, më donte më shumë se fëmijët e tjerë që babi bëri me të. Edhe burrin e mamas nga ana tjetër e kisha si shok. Ishte nga një familje shumë e mirë, njerëz shumë të mirë, shumë të kulturuar. Ata më bën atë vështirësinë e ndarjes së familjes më të lehtë, tregon Mustafaraj. Herion Mustafaraj është i njohur për publikun shqiptar kryesisht për rolin e tij të parueshëm në filmin Beni ecën vet, një ndër filmat më të dashur të kinematografisë shqiptare. Megjithatë, pas këtij suksesi, ai nuk pati më role të mëdha dhe shumë kush ka spekuluar se sfidat personale, përfshirë ndarjen e prindërve, mund të kenë ndikuar në ecurinë e karrierës së tij. Ashtu si prindërit e tij, edhe Herioni ka kaluar nëpër të njëjtën përvojë, duke u divorcuar nga bashkëshortja e tij. Nga martesa e tyre, ai ka një vajzë të cilën e konsideron dritën e jetës së tij. Rrëfimi i sinqertë i aktorit ka prekur publikun, pasi ai nuk u fokusua te dhimbja, por te mirënjohja për njerëzit që e rrethuan me dashuri dhe mbështetje. Historia e tij mbetet një shembull i fortë se si edhe situatat më të vështira mund të tejkalohen kur rrethohesh nga njerëz të mirë dhe të dashur.